shumë gështenja, arra kena pas, me thas në shtëpi. Kupton gështenja të vite këtu, e thoshe ka shumë gështenja kena pas. Se sa qinim lushje, ju keni Po, gështenja. sa që bënim gështenja, qa kena gështenja të zjera, po pastaj gështenja të pjekme, po pastaj petull gështenje, mërshim gështenja të zjera, i fusta i një nap, i ashtu dilte si petull e mërësha si petull, do më thonë, njëherë hajsha ashtu, gështenje në format ndryshme. Ai shumë gështenja këna pas. Kom fiksim mjoltin e gështenjes. Ajo është ilaç. Ne kena pas kështu atë. Edhe këto trofte, këto gjanat.